Bruxelli po planifikon bledhe në ardhshme të këshilit, ku do të, të vendoset fati i konferenzës së parë në dërqe veritare. Por, për para këti vendimi, Parlamenti Europian këmbëngull në përmbushën e 15 kushteve, me 388 vota pro, 280 kunder dhe 19 abstenim, eurodeputetet miratuan amendamentin e grupit të partive populore europiane, ku thuhet. Parlamenti Europian thekson 15 kushtet e caktuar nga këshili i bashkimit e Europian, që Shqipëria duhet të ketë përmbushur për para konferences o parë në dërgje veritare me shtetet antare. Eurodeputeti Kroat, Tonino Pikula, propozoi që të miratohet një budget shtes në mbështetje të reformave për vendet kandidate. Ky raport thekson perspektivën e bazuar në merit për antarësimin e plotë të vëndëve të Balkanit përëndimor në Union. Kjo është edhe në interesin e të dyja palve. Ta një është për implementimin e vendimeve dhe propozimeve nga vendet kandidate, prandaj është e nevojshme që këshili të shtoj financimi në këtë kontekst. Ndërsa komisioneri zgjerimit, Oliver Varheli, theksoj se rruga e vetë me sigur të drejt antarësimit është ajo e zbatimit të reformave. Balkani përëndimor duhet të vazhdoj të zbatoj reformat. Kërkohet më shumë punë mbi sundimin e ligjit, luftën kundur korupcionit dhe krimit organizuar, si dhe për ljerit të melore dhe të drejtate njëriut. Komisioni do të shikoj përparimin e arritur në paketën vjetore që do të prezentohet në vjesht. Komisioni Rivarheli bërë të ditur se në muajt në vijim do të prezentohet një plan ekonomik dhe investimesh për Balkanin përëndimor për të mbështetur rimë këmbjen ekonomike a gjatë dhe për të afruar rajonin më pranë bashkimit e Europian.